E nesë Mola na informon nga Elbasani. E nesë mirë mëgjes, mirë së erdhe. Ju përshëndes nga qyteti Elbasanit, ndodhëm pikërisht në sheshin e Kalasës së qytetit Elbasanit, sheshi i cili është si një pikë ndalimi për turistët të cilët vizitojnë Kalanë e qytetit Elbasanit, pas ka vetëm është xhamia mbret, e cila është një nga kulset fetare, e cila është një nga pikat më pikat e para të cilët turistët vendosin që të vizitojnë Kalanë e qytetit Elbasanit. Por duke qenë se jemi në fundjavë, sot është ditë e shtunë, sa lëvizje pritet të ketë në Elbasan, a janë fundjavat ato që mbledhin më shumë turistë aty? Do të themi që fundjavat në qytetin e Elbasanit ka një numër të konsiderueshëm të turistëve, por nga ana tjetër shikojmë që shumë të numri i ulët i turistëve është në është ulur pak, do të themi, pasi shumica e turistëve dëshirojnë të shkojnë në vijet bregdetare në Shqipëri, ndërsa në qytetin e Elbasanit ka një rënje diku te 10% e turistëve, pasi shikojmë që turistët në qytetin e Elbasanit janë turistët cilët dëshirojnë kulturën dhe historinë, ndërsa nga ana tjetër kemi dhe një ulje pasi shumica e turistëve shkojnë në qytetet bregdetare. A pritet që muaj gusht të sjellë shtim të turistëve në Elbasan, apo do të vijojë të jetë e njëjta kurbë, duke qenë se një pjesë e tyre zgjedhin zonat bregdetare për gjatë verës? Do të themi që turizmi gjatë verës në qytetin e Elbasanit ka një mesatare normale si që janë vitet e tjera, ndërsa do të themi që sezoni turistik në Elbasan fillon gjatë muajve shtator, tetor dhe deri në fund të muajit qershor. Ndërsa në sezonat e nxehta të verës, shikojmë që në qytetin e Elbasanit ka një tkurje, pasi shumica e turistëve të dëshirojnë që të shkojnë në vijet bregdetare. Nga ana tjetër kemi edhe resurse të ndryshme të cilat këta turistë vinë dhe vizitojnë qytetin e Elbasanit në muajt e nxehta të verës, si që janë vijat dëmore të lumit Shkumbin, kemi pika tradicionale të tjera, si që është fshati Funarit, fshati i Gjinerit, por dhe në qytetin e Elbasanit. Shumica e turistëve të cilët vendosin që të vizitoj qytetin e Elbasanit, që dimisht pas eksplorimit të tyre në Kalanë e qytetit e Elbasanit, vendosin të shkojnë në disa pikat të tjera turistike, të cilët mund të jarin me automjetin e tyre, apo në qofë se janë me autobus, mund të shkojnë me transport publik dhe të kthehen brenda ditës. Shikojmë që në Kalanë e Elbasanit ka pasur dhe investime se i takon dhe nga vetë banorët, të cilët kanë hapur, i kanë kthyer banesat e tyre në aplikacione booking për turistët të cilët dëshirojnë të qëndrojnë më shumë se një ditë. Dhe duhet të themi që turisti në qytetin e Elbasanit, ndryshe nga vitet e tjera, shikojmë që është një turist i cili qëndron, nuk është një turist tranzit, si që ka kemë vitet më parë. Ndërsa, do të themi që në qarkun e Elbasanit, kjo fundjavë pritet që të ketë një numër të lartë të turistësh, mëse shumë të janë në qytete si Belçi, Gramshi, apo dhe Librazhi, dhe cilët këta gjatë fundjavës, kanë një numër të konsiderueshëm turistësh apo vizitorësh të huaj, por dhe vendas nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë të cilët dëshirojnë që të njihen me kulturën, kulinarinë apo peizazhet e mrekullueshme të zonës së Belçit, së Gramshit apo dhe të Librazhit. Më së tepërmi në Belësh kemi liçenet e mrekullueshme dhe kulinarinë ku çdo turist dëshiron që të vizitojë duke ndenjur dhe me ditë në qytetin e Belçit, ndërsa nga ana tjetër në qytetin e Gramshit kemi një interes nga turistë të cilët apo vizitorë të cilët dëshirojnë që të vizitojnë kanonet e Holcës, kështjellat, kalat shekullore të Gramshit, dhe duhet të themi që Gramshi është kryer në një nga destinacionet më të preferuara për turistë, pasi janë turistë të cilët dëshirojnë turizmin malor, ka turistë të cilët dëshirojnë artin dhe kulturën, por dhe turistët cilët janë të më djepshëm pas mrekullive natyrore.
Nështë të duhet të themi që dhe në Librazhë dhe pritet që të ketë numër të lartë të turistësh, se të konë turizmit malor, zona Fushësut dhe Një Planicë, është një nga të zonat e cila është pas një festimeve të kryera nga kryetari i bashkisë me Glen Disha, i cili ka investuar në infrastrukturën rrugore, shikojmë që ka një numër të lartë të turistësh të cilët dëshirojnë që të njihen dhe me kulturën apo kulinarinë e Librazhit. Enes, krahas këtyre pikave turistike që duket se ftojnë turistë të shumë të vendas, por edhe të huaj në Elbasan, besoj që ka edhe një jetë artistike, kulturore, që mbase fton jo vetëm qytetarët e Elbasanit dhe zonave përreth, por mundet të jetë pjesë edhe e guidave të turistëve. Është aktive në këto muaj jeta artistike aty? Do të themi që në Elbasan bashkia ka investuar edhe në jetën kulturore të qytetit, duke bërë shfaqje të ndryshme artistike në ambientet e hapura. Sot në orën bazite rreth orës 17, bashkia Elbasanit ka një tjetër aktivitet në muzeun etnografik, duke treguar foto të vjetra të qytetit të Elbasanit dhe shikojmë që ka një interes edhe nga qytetarët të cilët dëshirojnë që të ndjekin këto aktivitete. Duhet të themi që aktivitetet në ambientet e hapura janë kthyer tashmë ndryshe nga vitet e tjera që ka pasur një numër të arsyetueshëm apo të më të vogël se këtij viti. Duhet të themi që këtë vit bashkia Elbasan është munduar që çdo pasdite të ketë një aktivitet kulturor për çdo moshë të ndryshme në qytetin e Elbasanit, duke nisur nga ato fëmijë, mosha e mesme, të ri, por dhe për aktivitete për moshat e treta, duke i bërë këto pasi në teatrin Skampa të Elbasanit, në çdo temperaturë kaq të larta është pak e vështirë të qëndrosh brenda ambienteve të saj, kështu që bashkia e Elbasanit është munduar që këto aktivitete kulturore dhe artistike të organizojë në ambiente të hapura apo dhe në lulishtë e qytetit e Elbasanit, siç është në qendër të qytetit, por dhe në parkun Hornina. Mirë Enes, faleminderit për të gjitha këto informacione që ndave me ne drejt për drejt nga Elbasani. Faleminderit.